Shëndetje shikuesve të nderuar të emisionit Sporti Shqiptar në Mërgim të dashur ndjekës përcjellës dhe lexues të dritare informative radiovala.com, shikuesve të nderuar të televizionit TV2 në Kosovar, përshëndetje. Është Labinot Sheholli, trajner dhe futbollisti e FC Besës Bilbienit, mysafir i imi radhës dhe bashkëbiseduës në emisionin e 77, ku do të flasim e do të bashkëbisedojmë për pozitën që aktualisht mban si futbollist dhe si trajner në klubin Besa të Bilbienit dhe për karrierën interesante si futbollist. Për para se të nisim bisedën me Labin, falenderojmë ata të cilët me përkrahin e me mbështetësin nga Bieli, përshëndes tu Shqiprim Salihun, Lindim Jusufin, Besim Bublicën, Hatre Gjepin, Gjevdet Spahiun e Abni Mustafën. Falenderit që me përkrahni e me ndimoni që në Mërgim të realizohet emisioni vetëm në gjuhën Shqipe. Labi, falenderit shumë dhe fillimisht urime fitoria e radhës, vazhdoni të mbeteni të pamposhtur dhe vetëm e fitore keni nisur sezonin e ri. Po, faleminderit edhe prej teje që na përkrahë që vjen jemi gjithmonë nga të neve dhe bën emisionin super fantastik deri tash. Shumë faleminderit. E keni nisur një sezon shumë të mbar. Cili është çelësi i suksesit? Nuk kena bërë shumë ndryshime, kena marrë 2-3 lojtarë, 2 transfera e kena bërë. Po çelësi besoj është që ekipi funksionon si ekip. Ajo do më konë. E na ekipe që luftojmë për njënin tjetrin, luftojmë për Besën edhe gjithmonë kur nuk dorëzohen. E çaja besoj është Chelsea. Edhe shihet edhe gollat, vetëm 3 golla në për sa 8 lojë. 3 golla e kena marrë, domethënë që është shumë statistikë mirë. Edhe ato besoj është Chelsea si ekip, po tani edhe kena lojtarë individual që janë e bojnë ndryshimin, po besoj se ekipi lunë si ekip, e çaja është më rëndësi. Para se ta marrësh pozitën e trajnerit, ke qenë vetëm futbollist. Sa të ka ndihmuar kjo që tash ku je? Më thonë, ta njohësh ekipin. Ka ndihmuar, jam konë si asistent, i kam ndihmuar edhe Albertosit si asistent, po ato vendimet i ka pasaj, tash unë i kam vendimet, besoj se më ka ndihmuar, i kam njoftu lejtarët, karakterin e lejtarëve, dhe i kam ditë qëfar ekipi e kam. Dhe atu tani i kina bo me stafin 2-3 transfera që jenë kontë nevojshme për me adhon kualitetin, me hypë kualitetin ekipit, besoj se deri tash ka funkcionu mrekullushëm. A është ma mirë t'jesh në bankin dhe t'japesh urdhra, apo t'jesh në fush dhe edhe t'lojsh lojen edhe t'japesh ato detyrat futbolit? është një sistem shumë, së konë dëshira e më konë trener lejtar, se është shumë ki hinë në për konflikte. Dërë më konë si lejtar, dërë më konë prezentu në loj, për me dhonë edhe udhra lejtarve. Se më konë të i dopt si lejtar, vjen shtirë me thonë atina, hej, dërë me bo ma mirë, ose këta dërë me ndryshu. Do t'i grajsh vetë, pastaj edhe? Ashtu, është gjithë më në sen që së konë të shira e më konë, po ashtu erë situata, dhe falindroj edhe stafin Besës, ose kryesin Besës që ma kalon, Besimin. Besoj edhe lejtarët e kam pranu shumë mirë, ato për fillimit i këmë thonë lejtarëve, unë edhe jem lejtarë, po edhe jem si trener. Kështu që jenë edhe shokë, po edhe në funit unë i marë vendimet. Dërë me akceptu vendimet ose nuk shkonë. Besoj dheri tash, ose jo dheri tash, po qashtu do të me funkcionu edhe kam akceptu shumë mirë lejtarët. Veqë në qatë minurë është mund që më konë të rene lejtarë. Se mos me të akceptu lejtarë të shumë shtirë. A mund të arritë qëllimi që Besa, ndoshtë në sezonin ashëm, të ngritet një ligë ma lartë? Rezultatet tani janë të mira, po kualitet ju thatë se keni pas 2-3 angazhimet sa për ta kompletuar ekipin. Po, me këtë ekipa mund të shkoni më naltë? Po, besoj se e kena shumë shancat e mira për me shku në këtë, për me hypë një ligë ma naltë me këtë ekip. Kena shumë ekip cilësor, kena lejtarë diferencë, dyre farë lejtarë, për para kena do të shpej, do të tekniqarë, do e majnë të, janë ma shumë duela fizikisht, kena një mix të mirë, edhe me lejtarë të ri, edhe me lejtarë me eksperiencë, besoj se i kena krejt dyrë të hapën, për me hypë një ligë më nërë. Ta shumë barët gjithë të ju? Normalisht, ti tash së mund me thonë, okej, është, keni lejtarë matë mirë të nëtë ekipet, ti dërë me lujtë 90 minuta në fushë.
aty kundështar gjithmonë janë të motivuar. Çdo lojtar është i motivuar, çdo kundështar është maksimalisht i motivuar kundër neve me lut kundër Besës. Edhe që janë shqiptar, po edhe që kanë lojtarë besoj me nivel më të lartë se çdo ekip në këtë ligë. Edhe aty për ekipin tëm është gjithmonë çajë po që vjen pak më shtir, më motivuar 100% në lojë, se loja topi është rëmëllak edhe loja dërmë lujtë 90 minuta. Ska ma ekipe shumë dopta, ka gjithmonë ekipe që jenë të mesme, ta besë i na matë mirë, po dërmë edhe maksimum 90 minuta. Mos me edhe maksimum 90 minuta edhe na bim nivel tynë edhe mujmë me huplu. Do bëjmë një shkëputje të vogël dhe të vazhdojmë pasaj të pjesa juaj si futbolist. Shkuesë nderuar të emisionit Sporti Shqiptar në Mërgim, vazhdojmë me pjesën tjetër. Flasim tani me Labinot Sheholli për karrierën si futbollist. Labina, t'rego kur ke filluar me futbollin dhe çfarë të shtyni të merresh me futboll? Kur kom filluar është 1995-96, si na ardhe prej Kosovës si refugjat. Në ka registru babi, në që tha për menën babin, në ka registru menjerë të FC Bili në shkollën e futbolit të FC Bilit. Aty ja këna njësë me vlajnë temë bashkë, masa ne i këna bo gjdo hapë, gjdo junior të Bili, deri në 19, Bilit të janë une deri në parën ekip. Me 16 vjetë të këmë pas lojnë e parë. Deputimin në parën ligë e Bilit, FC Bilit. Masë nëjë masë gjysë viti o ardhë oferta prej FC Zürich-u, për unisë të ne Zürich-u edhe me të parin ekip, të në konë si gjysë profi, gjysë amatër. Edhe këmë ujtë me shku me kry shkollën. Edhe ka ardhë oferta, e këna pranu ofertën për me bëhë transferin. Këmë jetu në Zürich-u nja 2 vjetë. Si ka qenë një ekip si Bili dhe një ekip si Zürich-u?
dallimi si emra jon dihet, po ti vet për jetimin juaj. Shumë diferencë e madhe në çdo aspekt. Në çdo aspekt diferencë e madhe. Profesionalizëm në çdo aspekt. Shumë klub serioz, shumë klub I mirë, organizum I mirë. Kom kry shkollën, kom pas ma shumë treninga, disa treninga në javë, një adhe treninga. Edhe u kon diferenca shumë e madhe, shumë eksperiencë e mirë për mu. Me bëhu ushtrime me Gjemajlin, me Inler, me... A ke ndë një moment interesant nga Zürich-u, qëfar të akoma vazhdon të akesh në kujtime tua? Po, e kom një moment interesant se më fillim unë se kom përcjell shumë me klubet e Zvicrës. Pastaj, kër shkova në Zürich, kër kalova në Zürich në trening, të parin trening, hina me lujt me, atjerë u konë Lucien Favre, trener I Zürich, e shkova në trening me ta, më ështru edhe... Ti ju ndërpres, ju thatë se nuk e keni përcjell, atër cilën futbol e keni përcjell? A, vetëm Bundesliga, në Bayernin, me qollë u konë Bayernin, edhe ta që jem fanatik I Bayernit, kështu që se këmë këshurë shumë ligën e Zvicrës. Tani shkova të në treninga se si njofësha asë një lejtorë, se këmë njofësha asë një lejtorë. Masa nej tani më herët, a, kjo konë Rafael që lunë në Herta, kjo Cezar, kjo Blerim Gjemajli, kjo Inler, kjo Almend Abdi, krej do lejtorë që masa nej bënë në emra, unë si desha, tu tani këmë lujtë shumë shlire, shumë mirë. Po që ajo konë një farë momenti, se si njofë shastë njofë, po tani unë shkova në trening edhe bona një trening fantastike. Edhe babi, baba jo konë atë dhe mas të ne, Lucia Favre shkute ajo, ka thonë jo, Labin do të me marë në afikës në parin e këtë. Dhe mas Zürich-ut? Mas Zürich-ut këm kalu tani të Sangala, FC Sangalen, atë jem konë të parin e këtë, po konë treneri Rolf Ringer. Masi që shkoj Lucien Favre në Hertha Berlin edhe Bernard Chalon tash që është treneri e Kosovës edhe me ta tani aj ma boni me dje që me në lujtë e na kam më konë shtirë për në parin e kepë po lujtësha me ështërëshma me të parin e kepë e lujtësha me unë estene në parin ligë dhe tash dhënë me bo hapin e tjetër për me lujtë ma shumë tani këmë lujtë një loj mitësore me Zyri në parin e kepë këndër Sangalë se këmë lujtë mire e këmë shënë një gol e më ka thirë shport qefi ka thonë këmë qef me të marë si lejtarë të na vetëm huazim se Zyri dojke vetëm huazim jo me mble direkt Sangalë ose me më transferu fix dhe masë ne e bona transferin U konë Rolf Ringer, po s'kallova mirë në Sangalë, u këtheja mas gjysë viti a petë në Cëri, atë u nësë të ne, mas të ne u këthy Billy hypi në Challenge League, e rrë a petë e Billy. A po mos kështë shkuar të Sangaleni, e të kështë qëndruar të Cëriju, a mëndon se do të kështë artë mundësia për të... Për të dërguar vetën. Si e shenë nga kjo perspektivë? Atë nuk e shohë Nashta u duf me shku jo prej Zürich Super League në Sangalë Super League, po duf me shku prej Zürich në Super League në Night Challenge League, ku mëj me lujt... Po, ata. Për me pasë minutaj, për me lujt 90 minuta, për me ardhe... Për me bo një hap tjetër. Unë shkova direkt në Super League prej Zürich Super League në Sangalë Super League, atë tani anisëm nuk më spata minuta, një loj e këm pasë kundër Bazelit, edhe atë që ishtë. E lujqa ma shumë në unë istene, ato lujqa shumë mirë, përse tani Zyria petë më kthej mas gjysë viti. Po tani kur hypi bili në Challenge League, në dytën ligë... Këtu I kishe dyrë të hapëra? Këtu gjithmonë dyrë të hapëra, se bend banoj këtu, mi këmbo krejt juniore këtu, që shtash ma herët, edhe u ktheva... Së kishte nevoj për të të reguar se ti vetë të njëpti? Po, më njëfshin krejt, edhe këtu më fillej me pata një 3-4 loj që nuk lujisha regullisht, po masa ne janë njësa me lujt edhe I këmë bëgë një 4 vjetë fantastike me FC Biel në Challenge League. Masa ne, mas 2 vite, u bëna edhe kapiten. Përveç se si kapiten që ke qenë të FC Biel, qëfar momenti kjetë mirë të? Dhe kështë ndajt, po, dhe kështë ndajt me shikuesit e Emisioni Sporti Shqiptar në Mërgim? Për dhe ata që nuk të njohë? Po, këmë pas momente shumë të mira, kina eliminu qakon jo gjithë finale, po qerek finale këna eliminu Bazelin të shpia 3 me njo. Na si FC Biel në qerenëshi këndër Bazelin, me atër ka lujt Shaqiri, Gjaka, prej të dëtëve I kom a icën, këtë fare, 3 ko I kom drumë të ma icën me ta.
kon Alex Fraj, Shtreller, kon... Më thënë ekipi maj miri, ja se gërë. Atër, kon Bazeli numër një, jo të si tash, po. Po kon pak konkurence, atu i këtam po shtrinë jo të shpia. Besaj në kupin a kon shumë ekipi fort. Qaj o kon momenti shumë i bukur për mu, në të FC Biel. Atër, Gjerdani dhe Graniti s'kan qenë këtu ku janë sot, më thënë si emra. Ata, po, kanë pas për... Po, si ishte kundera tyre, si ishe sot të zhvillimin tyre që i kanë bo? Po, këna hetu shpejt, ose të ishëm shpejt se ata kanë me mri me veç koha që i mungon. Me kohë dishe, besoj krejt e kanë ditë se ata kanë me mri ma nalt. Ato ndikoj këtë, po tash është një loj që është tash ma heret, një loj tash topi është në lakë, dhe me lujt, ato 100% dhe me lonë maksimumin. Ato fidullu më nasi fitus, po normal se ata me lujt 10 herë, kunder ta 9 herë na mujmë, 1 herë këna fitu. Rasi ose fat. Po veç që e nga konë të mirë, e nga konë angazhume, e nga konë të shpia, nga shta dhe fusha pak e ka pas dë vetën, po për parsin edhe fitu ma të loj, po shumë djelë të mirë, këna pas edhe tavla në gjaka dhe e ka lujtë, po që ato me mëjnë të e këna pas, i këm pas shumë të mira. Mas Bilit, pastaj ke pas? Pastaj, mas Bilit pa ta ofertën prej FC Arau, edhe ata në dytën ligë, që e në shlikë, po... Ata ishin, kishin cilin për me hyp një ligë më naltë dhe në funit e hypen, po une mas 6 mujve, e pata kontratën, në nënshkruva kontratën 3 vjeqare, mas 6 mujve i thash trenerit, që ato kon gabimi maj madhe jemi, që s'kom qëndru të aftara, po thash s'kom o vëllnet me lujt, sepse si pajsha do sene që s'jen në futbol, se futboli nuk është gjithmonë korekt. Nuk është fair play, gjithmonë. Nuk është fair play, unë gjdo ona. Nuk është biznes shumë i sinqirë. Shumë i, që me thonë, nuk është biznes... është ka erë me tradhti, me... Me dredhia, me dosene që sëmë përqeshin mu si personalisht. Personalisht e thash basta penali. Karrierën teme, unë këtë nivel. Edhe masane shkova e kryta shkollën e maturitetin, e bona maturitetin e shkova me lujtë të FC Kënit. Ato bona një vjetë, masane apetu këthema të FC Bilën Challenge League, se këtu ma dojke të Bilën, gjithë më këmë lujtë, ma ka ndash ma shumë tis. Aty ka qenë zemra? Aty ka qenë zemra, besoj edhe gjithë më këmë pasë qenë me lujtë ku jetoj, ku i këmë shoqninë, ku i këmë familjen. Që aja besej ma ka hupe dhe karrierin ashta të mundshme që këm pasë. Dhe ma në fund të këtete të apesh një kontribut për gjithë asaj, që apesh një kontribut edhe për një ekip shqiptarë. Ajo konë gjithmonë e kjartë prej meje dhe prej vlajë temë, prej kastriotit, se dikur të besa këna me lujtë, këna me qëndru. Tash... Me kontributin. Po, me dhonë kontributin maksimum. U konë gjithmonë frika jem, ose tuta jem që mos me mujtë me dhonë kontribut maksimale. Mi bo do vjetë, mos më konë në formë që mujtë mi ndimu për e me FC Besës. Po, qyshe do ashti, erdha apet me do një mosh, besoj halo që mujtë mi bo dhe nja 3-4 vjetë në kitë nivel ose në nivel më naltë. Edhe po njëna mirë. Besoj tash, masi që i këmë bëhë për mi 30 vjetë, dërë me këqyrë vetën pak ma shumë, dërë me majtë vetën, me shqyrë vetën pak ma seriosisht, edhe mëj me lujtë e 3-4 vjetë. Po, erdhë puna mirë edhe mujta me hiën të Besa para një viti edhe me dhonë kontributin që këmë tash me dhonë gjithë mund. Sepse Besën... Sepse Kastrioti ka thonë në intervjisin që më ka thonë, mu ka thonë se Besën e kemi pa gjithmonë, kemi ardhë, këtë më thonë gjithmonë e ka qenë në fokusin tonë. Gjithmonë besoj prej krejtë stafët, aj që bënë hamburgerat, aj që bënë byvetin, aj që bënë këtë hyrjen, këta që i njëmojnë Besë, krejti njofëm, krejt nga njofëm, se nga konë gjithmonë, në babi jemë o konë këtë. Edhe që ka lujtë Besa në 2-tën ligë, 3-tën ligë, 4-tën ligë, nga gjithmonë i nashku, kër ka pas Besa me lujtë, i nga konë prezent, jo gjithmonë, se nga këna pas lojtë, po i nga konë gjithmonë, që ashtu që thash ma heret, e këna pas qëllimin një ditë dhe vim të Besa, edhe me lonë maksimal kontributin, edhe besaj i nga në menyren matë mirë të vazhdu momentalisht. Dhe kretë për fund, si trajner të ashtje të Besa, do të të se do të vazhdojsh karierën si trajner, ke zgjedhur rrugën e trajnerit, ose vetëm për Besën e bën këtë? Besoj si trener lejtar, vetëm për Besën e bëj, e këmbo këtë punë. Ose e kësha bo si trener, ose kësha nejë si lejtar.
po për Besën e kom bëu këtë punë dhe zbesej që e kisha bëu për një ekip tjetër. Po po tash jam këtë mënyrë të vazhdu, të këqyrëm të arritëm e qëllimin që e kena për me hypë një ligë më naltë, e masa nejtë e shofëm a bëj një ndryshim, një trener që është për një me fiks, e unë e koncentrona ma shumë që lejtar, a jam varet të këqyrëm që është bashkar në situata, se nuk është gjithmonë, prak, që në me thonë, nuk është gjithmonë letë, me bo treningin, vetë me ushtru, vetë me korrigju, vetë me më konë me lujtë, është jenë shumë kompenjete që lidhen bashkë, nuk është gjithmonë shumë kalaj, po pësëj deri tashin a mirë të vequ. Tash të këqyrëm, po dërë me shku hapas hapi, me dy komë të në tokë, edhe besëj këta djemët onash fushës përbojnë një punë shumë të mirë, që është po mësët me 103 shponzora, që është një sen shumë i malë, shumë rritje malë, këta që i bojnë hamburgerat, stafi, kryesin, këta dërë mi falënderu shumë, se edhojnë shpirtin për Besën edhe janë na përkroj neve gjithmonë, na kena punën të rengë, këta kanë jashtë të rinit, po janë shumë njerës që... Gjitha është për, e gjitha kjo bëhet për Besën? Vetëm për Besën, këta nuk marin rrogë, këta bojnë vetëm për qef edhe qajë që na... Jena edhe unë jem shumë krenar me gjithë gjithë njënin që na ndimon. Labi, knajtësi, falemderit shumë që ma ke dhuruar mundësin të kem një intervjist me ty si një emër i njohur të komunitetit shqiptar në Zvicër si futbolist me ato arritjet e tua. Sa këtë mas, falemderit shumë të suksese personale, suksese me FC Besa. Falemderit të repeteje për angazhimin tonë edhe shpesoj që shofëm sa ma shpejt apet. Shumë falemderit. Miqë të sportit shqiptar, në mërgim të tashur ndjekë shikues të ndëruar të televizionit të vedynë në Kosivar, e ndoqit të emisionin e 77 me Labinot Sheholli, trajnerin e FC Besës Bilbienit, të cilën folim për Besën, për karjerin e ti si futbolist. Falemderit që në ndishtë një gjithdo javë, miru të kofshin dhe mirë mbeqin.